Gjen ora 16:10 në Tetov në rrugën 107, zyrtarët policor nga SPB Tetov me vendim të gjykatës kanë arrestuar personin VL 20 vjeçar nga Tetova, i cili kërkoi për vuajtje të dënimit me burg. Ai është dorëzuar në burgun e Tetovës për vuajtje të dënimit. Gjen ora 16:40 në Tetov në rrugën 1A, në bazë të akt vendimit është arrestuar personi EA 22 vjeçar nga Reçica e Vogël e Tetovës, i cili kërkoi për vuajtje të dënimit me burg, dënim në lidhje me veprën e kryer penale, prodhim dhe shpërndarje pa autorizuar e drogave narkotike, substancave psikotrope dhe prekusorve, e dënueshme nga neni 215 i Kodit Penal të Maqedonisë së Veriut. Ai është dorëzuar në burgun e Tetovës për vuajtje të dënimit. Gjen ora 15:15 në SPB Tetov personat BQ 21 vjeçar nga Jazhinca e Tetovës dhe BK 21 vjeçar nga Tetova kanë raportuar se rreth orës 12:15 kanë qenë të ulur bashkë në një objekt hotelerik në rrugën e Ilindenit në Tetov, janë sulmuar fizikisht nga tre persona të panjohur, pas të cilës ka ndodhur një përleshje më e madhe ku janë përdorur gjësende të forta, po merren masa dhe aktivitete për zbardhjen e rastit. Gjen ora 19:10 personi BM 28 vjeçar nga Tetova në SPB Tetov ka raportuar se rreth orës 18:10 për shkak të mosmarrveshjes me një person tjetër që kishin pasur më parë është sulmuar fizikisht nga fëmijë i tij FJ, po merren masa në zbardhjen e rastit. Gjen ora 20:30 në policinë e Gostivarit personi MN 49 vjeçar nga Gostivari ka raportuar se rreth orës 20 në rrugën Borçe Jovanovski personi JN nga Gostivari ka tentuar të sulmojë fizikisht dhe e ka kërcënuar, janë marrë masa në zbardhjen e rastit. Mbrëm pas mesnatë, zyrtarët policor nga SPB Tetov kanë vepruar pas raportimit se në fshatrat e Tetovës persona të cilët ishin në një automjet në periudhën e heshtjes parazgjedhore po ngjisnin material propagandues për zgjedhjet e tanishme presidenciale. Kështu që në Siniçan të Tetovës janë ndaluar persona të RR 19 vjeçar dhe një imitur të dy nga i njëjti fshat, duke ngjitur materiale propagandistike për një kandidat presidencial në zgjedhjet presidenciale. Me ta është zhvilluar intervistë zyrtare në njësinë e policisë Kamjan. Për rastin është njoftuar prokurori publik dhe po merren masa në zbardhjen e rastit.